Në raportin e fundit për ekonomitë e Ballkanit Perëndimor pranverë 2023, ku bën pjesë edhe Shqipëria, Banka Botërore thotë se inflacioni në rajon u rrit ndjeshëm në vitin 2022, duke arritur nivelin më të lartë të dy dekadave të fundit dhe presionet në krahun e rritjes së çmimeve vijojnë të jenë të larta edhe në fillim të vitit 2023. Sipas raportit, kjo rritje e çmimeve që ka prekur veçanërisht rënd familjet me të ardhurat të ulta, e shoqëruar me një rritje të dobët të ekonomisë, rezultoi në një ritëm shumë më të ngadalë të uljes së varfërisë. Një nga hartuesit e raportit thotë se rritja e inflacionit po ndikon veçanërisht tek familjet e varfra, të cilat po përballen me rritjen e kostos së jetesës. Familjet më të varfra shpenzojnë një përqindje shumë më të lartë të ardhurave të tyre për energji dhe ushqime, dy artikujt e shportës së konsumit me rritjen më të lartë të çmimeve. Kjo do të thotë se rritjet në koston reale të jetesës, me të cilat përballen njerëzit e varfër në Ballkanin Perëndimor, janë shumë më të larta se sa sugjerojnë shifrat zyrtare të inflacionit të çmimeve të konsumit. Për të hartuar politika efektive për të mbrojtur njerëzit më të varfër dhe për të nxitur rritjen ekonomike, është e rëndësishme të merren parasysh normat e ndryshimit të inflacionit me të cilat përballen kategoritë të ndryshme të familjeve. Duke u ndalur tek Shqipëria, raporti parashikon se inflacioni do të ulet gradualisht në vitin 2023 dhe të kthehet në objektivin 3% të Bankës së Shqipërisë në mesin e vitit 2024, por nëse lufta Rusi-Ukrainë do të zgjasë këto tensione, mund të rrisin më tej inflacionin. Ndërkohë, sipas Bankës Botërore, skema e pensioneve në Shqipëri është në efektin e plakjes, ku kontribuesit po paksohen dhe po shtohen pensionistët. Shqipëria ka bërë përpjekje për të përmirësuar qëndrueshmërinë fiskale të sistemit të pensioneve, por ka një raport të ulët mbështetjeje që nënkupton se përqindja e të punësuarve kontribues në një plan pensioni është e ulët, në krahasim me përqindjen e popullsisë moshuar që përfiton pension. Analiza evidentoi se pavarësisht kësaj, sistemet e pensioneve në Ballkanin Perëndimor thithin shumicën e fondeve për mbrojtjen sociale. Atyre ju duhet të luftojnë me qëndrueshmërinë dhe përshtatshmërinë financiare.